Njëri ndër vullnetarët e traditës dhe kulturës se nuk është lodhur për asnjë çast është profesor Sadri Bajra, i cili me përkushtimin e tij është dhënë pasruajtjes së trashëgimisë të veshjeve të vjetra të Treves, Prizrenit dhe të Rrëthinës. Ai duke folur për radiotelevizionin Besa, bën me dije se tashmë këtë pranverë e presin një muri ftesash të cilat i ka marrë, si në Maltëzi, gjegjësisht në Pllavë Guci, pastaj në Zagreb e padyshim edhe në Turqi. Ka marrë pjesë tani një festival të madhe, festival folklor dhe etnologjik. Unë e prezenton veshja kombëtare, prizrenli dhe kosovare, të gjithë etnik. Ekspozita matë në dhamë. Pas këto, unë poskon atje në Guci, Pllavë dhe Petnicë. Kjo është festivali ku e ke marrë pjesë 25 shoqëria kulturatistike nga tërë botën. Mirë po mendonë se me gjithate, Ministria Kulturës pak e ka përkra këtë vëndëtar të devotshëm të trashëgimisë folklorike. Na jemi këtu erën e 5. Në pas këto, unë kam thirje nga Zagrebi, nga shoqëria kulturatistike Zumbulli, në qendër Zagrebi, edhe në këtë kohë, në këtë vend, në Zagrebi, do të prezenton veshja kombëtare kosovare, ku e kam 25 kukla me kostimat, veshjen këtu popullore nga Kosovë, edhe me shoqëri kulturartistike Podgorski Biseri me folklor. Përdresa Komuna e Prizrenit tha se vitin që shkoi ka përkrah me mjete simbolike, por që ka ndihmuar që shoqëria kulturartistike talentet të nëri të paraqitet densisht në Maltë të Zi.